Në fakt jemi shumë pak pas zgjedhjeve të 14 majit. Ka shkuar njëri ti shoh ata banor apo nuk ju duhen as votat e tyre, ai sa kanë mbetur, apo nuk e shohin fare si apo e shohin si harxhim parash investimet në ato zona. E the ti, nuk kam përgjigje unë, nuk ju duhen votat e 4 apo 5 banorve aty, në fakt, teksa i pyesja, shprehshin se aty nuk janë bërë votime, nuk ka patur kuti votimi, për shkak të numrit të ulët të shtëpive dhe të banorve, u duhej që të shkonin drejt njësisë administrative, asnjëri prej tyre nuk ishte shkuar për të votuar. Ky është një tjetër lajm në fakt, asnjë banor nuk është shkuar për të votuar, sepse e din që kujdo që t'ia japin votën, në realiteti nuk do e ndryshojnë dot. Duke nisur nga rruga e shkatëruar, duke nisur nga shpopullimi i gjithë i fshatit, e duke nisur fillimisht edhe nga ajo shkollë simbolike ku deri përpara disa viteve kishte funksionuar si shkollë nëntëvjeçare, e sot për fat keq ishte hangar për baktit. E kuptoj. Nuk e di si funksionon bashkit qeveria. Nuk ka një kujdes social që nëse nuk jetohet, nuk ja vlen të investohet, të paktën të siguroj një jetë diku tjetër, në një zonë më të urbanizuar, ku kanë edhe mundësi për të zhvilluar, e më pas mund të bëjnë dhe të kthehen vetë kur të jenë të zotë, të bëjnë çfarë të duan me pronat e tyre. Po dalë përsëri nga zhargoni gazetarit, nga ajo gjua formale dhe po të përmend një nga ato fjalit që mua më preku, po kush bëhet me rak për ne, këtu në majtë malit. Edhe teksa kujtojmë fakt edhe problemet atyre banorëve të Astirit, ma besoj që askujt nuk i bëhet vonë, këtë thash edhe njëre, mbaj përgjegjësinë mbi shpatulla dhe dola nga formalizmi i gazetarit, nuk i bëhet vonë askujt për ato 4-5 familje në majtë të Rehovës bashkisë së Korçës. Si janë njerëz të cilët absolutisht që duhet të vuajnë edhe neglizhencën e institucioneve, duhet përmendur që aty as ambulancë nuk ishte, e në rast se duke qenë se dimri absolutisht që dihet se është i fortë në juglindjet e vendit në Korçë, por jashtë më tepër në ato fshatra malor, siç është Rehova e Korçës, por edhe fshatat të tjerë përreth, në rast se dikush sëmurej, u duhet që ta transportonin me barel për afro një orë gjysmë në këmbë, që fatmirësisht të mbrinte i gjallën pas të kurojë. Kështu që neglizhenca është totale nga institucionet lokale, por edhe pushteti qendror. Ajo çka mund të themi është që në rast se ata banorë nuk ikin, është vetëm shpresë në fakt, por në qoftë se nuk ikin, gjithçka që do të bëjnë është që fëmijët e tyre do të bëhen barinj, apo gjithçka që do të bëjnë është që do të ndërrojnë jetë të braktisur e të harruar pikërisht në atë fshat që sot duhet të thënë se përveç emrit të bukur asgjë tjetër nuk ka. Falenderoj shumë, Gjencil.